Fakulteti i Drejtësisë i Universitetit Luarasi me një traditë të konsoliduar 18 vjeçare ka në qendër të tij studentin. Studenti dhe interesat e tij janë në qendër të stafit akademik, të gjithë institucionit tonë. I ofrohet një mundësi që të ndjehen dhe të japin maksimumin e tyre për qënë të motivuar për të futur rrugës të këti profesioni sa të bukur dhe aqtë dhe të vështirë. Sigurisht të zgjedhësh drejtësi nuk është e letë, sidomos në aktualitetin e sotëm. Sfidat janë pa fund. Kemi një staf akademik të përkushtuar, kemi një staf akademik të përzgjedhur, të cilët e kanë studentin qëndër të vëmendjes. Pra gjithë bota jonë rrotullohet rreth studentit. Si t'i ofrojmë më të mirën e mundshme që ai nesër të jetë i gatshëm për tregun e punës. Dekania e Fakultetit të Drejtësisë pranë Luarasit Rezan Akonomi tregon se interesi i maturantëve ka qenë i lartë gjatë raundit të parë dhe tashmë të dytë të regjistrimeve. Kjo për shkak edhe të ofertës akademike. Sot vërtet është dita e fundit e raundit të dytë të aplikimeve për përzgjedhjen e institucionit arsimit lart. Sigurisht që unë do të sugjeroja pa fund zgjedhjen e Universitetit Luarasi për sa i përket degës së drejtësisë. Drejtësia në Luaras është tashmë një brend i njohur në tregun e arsimit lart. Kemi krijuar një traditë shumë të mirë, kemi nxjerr juristë të shkëlqyer që sot janë në të gjitha vendet e mira të punës dhe të profesionit ku ata ushtrojnë, kombëtare por dhe ndërkombëtare, dhe padyshim që kjo na bën krenar. Programi bachelor në drejtësi ka kaluar në një program të integruar 5 vjeçar, duke ofruar një formim të plot teorik dhe praktik për studentat, të cilët gjenden më të përgatitur për tregun e punës. Sistemi 5 vjeçar integruar nuk është për herë të parë, sepse ka filluar dhe ka startuar që vjet, ka një kurikul shumë të mirë, ka një kurikul i cili ka pasur për qëllim që si mund të bëhemi ne juristë të mirë nesër për tregun e punës. Dhe ky është qëllimi jonë. Praktikat mësimore tek Luarasi kanë qenë gjithmonë një nga pikat më të forta tek Fakulteti i Drejtësisë. Studentët i kanë zhvilluar praktikat mësimore gjithmonë pranë institucioneve të rëndësishme, ku jo pak herë edhe janë punësuar. Diplomat që unë kam marrë pranë Universitetit Luarasi më kanë ndihmuar shumë, për arsye se ajo ka shërbyer si një trampolin drejt rrugës time profesionale. Unë sot punoj në një ndër institucionet e reformës në drejtësi dhe kjo është falë diplomës që kam marrë tek Universiteti Luarasi. Nuk mungon edhe zëri të sapo regjistruarve pranë Fakultetit të Drejtësisë. Olvi Shllaku tregon motivin që e shtyu për të zgjedhur Luarasin. Ishte zgjedhja më e mirë aktualisht për të vazhduar në degën e drejtësisë. Kam dëgjuar që ka një staf akademik vërtet cilësor dhe vërtet me eksperiencë. Zgjodha këtë universitet dhe këtë degë sepse jam vërtet kurioz dhe kam pasur gjithashtu një shtys nga familja ime për të vazhduar në këtë universitet.